Aty të qënë ajo? Kur është një tëri, jo? Ja kalbër unë si them kur? E kalbër brënda e masturbove, këto si them unë ju deda. Po nuk i them se kanë fëtyrë. Vetëm se me ty ka i gjokë, nuk e bën lojën që i bën me mu. Kur është? Ajo? Po e ke gjokë që më ka thënë dje që i darë, nuk i kanë. Jo, nuk e bën lojën tjetër. Nuk shkon aty duke qaqim, kanë cënuar si... Po se nuk e prek unë aty ku e prek ti. Ku? Aty të masturbimi dhe këto nuk e prek kurun, ever, nuk ndodh. Po se aty e kishtë ajo. Te kalbja brënda i e kalbun nga brënda, nuk e prek kurun. Asi është ndodh. Aty e kishtë ajo. Nuk ndodh. Edhe ti them për... Edhe ti them për... Jema Romeo, nuk e se... Edhe ti them dhe ti përmënd. Ti përmënd, po nuk e prek kurun. Jo, është dorë tënde. Po mos tregot ka gjanë o Juli. Se nga momenti që ti vete i thua i ke qef qunat e ri. Po dalë re o Juli. Po dalë zëmëra. Po përë. Ti më duke se ke qef vetë këthëm. Si ti thot tjetëri gjvishu, si ti thot tjetëri qashu. Po mirë, ja, shikone, qonë veti në ato nivele, nuk e qoj unë. Unë se them kur atë gjë. Edhe si kur të jetë e vërtet, unë se them kur. Reagimi me ty është tjetër. Edhe si kur të jetë e vërtet, unë se them kur. Unë maksimumi minimizoj përgjigje që japë. Maksimumi, sforcojmë. Ti ke dhe i problem, vetëm fletë, ovla. Si? Vetëm fletë. Unë vetëm fletë? Fletë shumë. Fletë shumë? Fletë shumë, shumë e për lumë. Se ti qapënë? Se tregon ignorancë nëse fletë ka shumë. Sa tregon ignorancë? Po tjetër. Kurse ti plako tregon mos formimin. Dhe është më e vështirë, mos formimin tim, okej? Mos formimin tim, jam i pa formuar. E tregon, je i pa formuar totalisht. Është më e vështirë të dëgjosh se të flasësh. Romeo. Ti je shumë e vështirë të dëgjosh. Ma kanë thënë që ti do një këtë. Po dëgjoj. Muam ka dhënë këshilla edukate. A do të mësoj si dëgjoj? Muam kanë thënë kalama. Muam kanë dhënë këshilla pjekurie dhe un kur shikoj një burrë të pjekur. Po dëgjoj. Ti thot një gruaje masturbova, vallaje, plako. Se ke do me ekzistuo dhe ti, do me ekzistuo dhe ti si kjo. Si? Që vetëm flet. Un? Do ekzistoj si kjo? Çfarë ide kam? Çfarë po bën? Çfarë ide kam? Po flas. Se je finalist. Po flas edhe. Je finalist në zemra ime. Nuk mund të flasësh pa fund pa dëgjuar. Si ore po të dëgjoj, po nxjerr broçkulla bu. Po pse po nxjerr broçkulla? Po nxjerr broçkulla. Un po them një gjë, faktin e laboroj çfarë po them. Po laboroj. Broçkulla po sash. Olla, me ty reagoj ndryshe, po, me ne reagoj duke qa. Se ti ke thëm masturbohu, i ke thëm masturbohu dhe është e tushe. Qli dhe kam, i ke thëm të përqenjë qëna dhe ring dhe është e tushe. Qli dhe kam, e ke prekur. Qli dhe kam, qa li dhe kam. E ka exageruar ajo është tjetë gjë. Qa li dhe kam, qa li dhe kam. Qa li dhe kam, qa li dhe kam. Qa li dhe kam. Dhe për pjekurin ti mua së përfleto. Për pjekurin ti mua së përfleto. Se unë që a them kur ju gruaj atëm. Maksimumi i përgjigje. A ishe këtu, për qaj qaj. Përgjigje në agravuar që i theti. Qaj thash mërë kur qaj. Kuro, ja kise bërë 2 dit, 3 dit. Gjeti justifikim që të qanë. Pse nuk qanë me mua jo? Dëgjomër, dëgjomër. Pse nuk qanë me mua? Dëgjomër, dëgjomër. Pse nuk qanë me ty se t'ka gjanë dhe po bën një loj? Më ka gjanë mua? Po bën një loj me ty. Edhe më shplan nga shpia më ka gjanë mua? Pa tjetër. Ore, Juli. O, Juli, zjohë, ti intereson të atua që o lajim. Ti intereson o nuk më barazon do të mua nivelin ti me tëndi. Juve ju intereson kjo loja. Se ti ke nivel zhglë, o zëmra ime. A nuk zhglë? Po, ti thua që femër ma të bëhë. Ti thua që femër ma të bëhë, ku të bëjë tregoni, mua më tregoni këtë. Ti qa nivelli e? Unë nuk e di qa nivelli jam, po jo di jo, bro. Nuk i prek dhe nuk i ofendoj gradasht. Dëgjo, dëgjo. Nuk i prek. Nuk i prek. Tregosh ignorant kur nuk dëgjo. Unë tregojmë ignorant. Më linë ignorantën time. Më linë, s'ka problem. Qa nivelli e ti? Pa, ftyre nivel zhdullë, nuk jam o plak. Qa nivelli e ti? Unë jam a i nivel që gradë nuk i ofendoj plak. Kaq. Ti si ofendoj? Nuk i them masturbo. Okej, pa karakter. Nuk i them masturbo. Nuk i them pa karakter. Ke karakter, nuk ke karakter. Pa ftyrë, ke ftyrë, nuk ke ftyrë. A di çfarë do thot një grua e pa karakter? Po lere, morë, qa do me thënë? Jo, nuk e di. Një grua e përdalë, vla. Jo, are! Po qa? Jo, are! Po tjetër. Po sa i turpshme, kjus nivel i shdoj. Po një grua pa karakter? Kjus nivel i shdoj, që ti do të mbarazosh mua me vetëm. Me vetëm? Ti do mbarazosh mua me vetëm, me nivelin të të shglë. Kujt i kam thënë pa karakter? Ti je një burë. Pa edukat. Kujt i kam thënë pa karakterun në të shpi? Qaj bje që jam... Po, buri, buri, buri dhe tjetër. Prit, prit, po një grua e... Qaj bje kur më thua maj pa karakter? Qaj bje? Qa, ma shpiko që? Që s'ke një shtyllë kurizore? Po, je pa shtyllë kurizore, shumë e thjeshtë. Kurse ti thua një grua e një pa karakter, e pa karakter. Je pa shtyllë kurizore, kaq, shumë e thjeshtë. A, kështut po. Po se ti grua merr konotacion tjetër, patjetër. Seriozisht? Patjetër, ndryshon po jo, burri me grua. Po jo, këtë gjë do ta bësh ti. Jo, mos ta bëj. Që do bësh pismua, po, po un, o Juli këto lojra të fjalës me mua, zemra.